Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi rikthyer sërish në TikTok, ku do ndalemi tek zhvillimet më të fundit në vendin tonë. Do të flasim për politikën në Shqipëri dhe çfarë ka ndodhur ditën e sotme. Ndjekim pak insertin dhe më pas rikthehemi. Deputetët zënë vende, ndërprisni veprimet e dhunshme, të palejuara nga Rregullorja. Sot në rend dite kemi miratimin e procesverbalit të seancës plenare të datës 11.12.2025. Pika e dytë, njoftime. Pika e tretë, projektligji “Për ratifikimin e Traktatit të Riadit për disenjot dhe të rregulloreve sipas këtij traktati”. Mirë, kemi ndjekur pamjet të cilat kanë ndodhur ditën e sotme nga Kuvendi i Shqipërisë në seancën plenare. Për të diskutuar mbi këto zhvillime të tjera, kam të ftuar ditën e sotme pedagogen dhe analisten politike Arsida Gjylen. Arsida, të përshëndes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi të jesh me mua. Arsida, unë fillimisht do doja ta nisim me këto pamje që kanë ndodhur mëngjesin e sotëm në seancën plenare të Kuvendit të Shqipërisë. Si i komenton këto pamje dhe këto tensione që janë krijuar nga deputetët e opozitës dhe rrëzimin e karrikes së Belinda Ballukut, ku janë vetë ata dhe pikërisht Gazment Bardhi, i cili kërkon që Belinda Balluku të arrestohet? Nuk e di nëse nuk e di nëse ky akt edhe këto në një farë mënyre veprime që po bëjnë anëtarët e opozitës edhe përfaqësuesit legjitim të popullit në parlament i shkojnë formatit të një farë mënyre parlamentit i cili synon të shkojë dhe të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Ne sot po flasim për një parlament i cili denjësisht duhet përfaqësojë popullin e vet në mënyrë demokratike, legjitime, por nga ana tjetër një opozitë e cila duhet zgjojë shpresë dhe besim tek publiku. Dhe nga ana tjetër duhet kemi një parlament i cili t'i shkojë për shtat standardeve europiane, të cilat ne synojmë për rrugëtimin që kemi marrë drejt Bashkimit Evropian dhe procesit negocimit që kemi ne sot dhe nuk di se çfarë fytyre në një farë mënyre ose pasqyre japim ne sot qoftë ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shqipëri apo të tjerëve që na monitorojnë edhe Komisionit Evropian edhe Parlamentit Evropian mbi këtë çështje të parlamentarizmit, të mënyrës se si ne përfaqësohemi dhe pikëpyetja më e madhe është që është vandalizmi ai që në një farë mënyre do t'i japi drejtësi publikut shqiptar, se shikojmë opozitën në një kontradikt shumë të madhe. E para nuk i përfaqëson këto çështje që mendon se janë publike në formë protestash masive, siç edhe ka ndodhur edhe ne kemi parë për shembull në Bullgari që protestat masive dhe ngritja dhe në një farë mënyre përfaqësimi i popullit dhe ngritja e popullit në mënyrë masive arriti të detyronte një qeverisje dhe një kryeministër të jepte dorëheqjen. Dhe ne e dim që forma e vetme demokratike për të arritur këtë është vetëm kjo, domethënë kjo lloj metodologjie është vetëm thjesht në dëm të shqiptarëve dhe të drejtës së shqiptarëve për t'u përfaqësuar denjësisht në atë parlament. Dhe sot dalim tek pikëpyetja dhe kriza e madhe që kemi ne të demokratizimit edhe të përfaqësimit në parlament, që e kemi thënë edhe e kemi analizuar shpesh, po thotë është alarmi. Domethënë alarmi pikë së pari për pashpresinë dhe pa përfaqësinë që jep sot jo vetëm opozita, por opozita në rastin konkret për zhurmën që po bën. Dhe nuk është se kjo do të prodhojë një drejtësi më të mirë apo do të detyrojë parlamentin të marrë një vendim për Në një farë mënyre për t'i hequr imunitetin zonjës Balluku. Nuk mendoj që ky është ajo që duhet të ishte dhe që do të ndikonte tek presioni, do të ishte nëse do të arrinin të gjeneronin protesta, ku këto protesta frymëzojnë njerëz dhe në një farë mënyre ngjallin edhe tek mazhoranca një lloj besueshmërie që u po prit se duhet t'i marrim tani seriozisht edhe duhet të veprojmë qoftë edhe për drejtësinë, sepse ajo që ushtron presionin më të madh dhe që jep frikën në një farë mënyre për të vendosur me baza qoftë ligjore dhe demokratike, është kur ti arrin të frymëzosh njerëzit dhe kur njerëzit janë me ty dhe janë dakord me ty, por kjo nuk prodhon asgjë, kjo është histori e vjetër. Është qasje e vjetër, është metodologji e vjetër që ne e kemi parë për t'u fshehur pas gishtit, për mendimin tim, sepse ne këtë e kemi parë edhe përpara 11 majit, ku u dogjën karrige përpara Kuvendit, ku pati aksion të tillë dhe që nuk prodhoi asgjë në terma praktik. Dhe ne si publik marrim kosto nga këto sjellje dhe këto mënyra jo të denja të përfaqësimit në parlament. Por fatkeqësisht ne kemi një popull i cili nuk reagon. Ne kemi një në një farë mënyre qeverisemi nga ajo qeverisje që ne meritojmë, sepse në fund të ditës çdo popull ka qeverisjen që meriton. Sepse nëse ti si publik nuk reagon ndaj këtyre shfaqjeve, kemi 35 vite, e vetmja gjë që nuk na ka ndryshuar është reagueshmëria, do të thotë që ne i meritojmë këta njerëz. Do me thënë, duke filluar nga njerëzit që mbajnë funksione publike, por edhe nga njerëzit e thjeshtë, të cilët në një farë mënyre sot duhet thënë boll. Do të thënë, ka një limit çdo gjë dhe ne nuk mund të vazhdojmë të jemi spektator të një shfaqje të tillë që është shumë e shëmtuar për t'u parë. Dhe e them me bindje që sot në parlament ne nuk na përfaqësojnë ata njerëz që duhet na përfaqësonin. Unë kam qenë vetë në 11 maj kandidate për të qenë në atë foltore dhe realisht do me thënë i bie që në formë përjashtimore aty përjashtohen ata njerëz që nuk arrin të përfaqësojnë këtë lloj niveli. Ma kupton logjikën? Po. Do me thënë, jemi tek pika që, ok, dakor, jemi për çështjen e zonjës Balluku, jemi për një çështje shumë të rëndësishme, për numrin 2 të qeverisë. Patjetër që normale që do të ketë reagim, edhe do të ketë reagim të fortë sepse po flasim për korrupsion, korrupsion të niveleve të larta etj etj. Por lërja e drejtësisë të bëjë punën e vet dhe patjetër që ky aksion nuk do të varet vetëm nga vendimi i parlamentit dhe i kuvendit. Edhe nëse parlamenti dhe kuvendi do marrin vendime për mos t'ia hequr imunitetin zonjës Balluku, ne po shikojmë që drejtësia nuk po ndikohet, edhe SPAK-u edhe BKH-ja nuk po ndikohen as nga vendimi i gjykatës kushtetuese, po shkojnë dhe po bëjnë atë që kanë në mendje të bëjnë. Pra, deri në pikën kur ne e pam për rrëzimin e vendimit për ta kthyer në detyrë zotin Veliaj dhe po ashtu dhe për të mos patur zgjedhje për Tiranë. Kështu që jemi tek pika që gjykata kushtetuese ishte ajo që vendosi për zotin Veliaj, gjykata kushtetuese është ajo që po vendosi për zonjën Balluku dhe i takon institucioneve drejtësisë të bëjnë drejtësi në këtë vend. Nuk i takon opozitës që në mënyrë jo të unifikuar të dali dhe të bëj shfaqje të panevojshme dhe të pahishme, sepse aty ku duhet në agora, pra aty ku është publiku, aty nuk po reagojnë. Pra aty 10 veta kanë në foltore. Kurse kur vjen puna pastaj për të bërë shfaqje të tilla, për të hequr ndoshta vëmendjen nga çështje që mund të jenë shumë të rëndësishme dhe ligje që duhet merren në konsideratë, që janë ligje që përfaqësojnë publikun, përfaqësojnë popullin, aty pastaj ne kemi situata vandalizmi që nuk i shërbejnë popullit, nuk i shërbejnë shoqërisë, nuk i shërbejnë opinionit publik. Qartë, Arsida, si mund të ndikoj i gjithë ky episod që po ndodh ditën e sotme, këto tensione që po ndodhin brenda Kuvendit të Shqipërisë, por ndërkaq mos harrojmë edhe hetimet pra për dosjen Balluku që janë në dorën e SPAK, në të gjithë marrëdhëniet e Partisë Demokratike, Partisë Socialiste apo dhe partive të tjera në marrëdhënie me ndërkombëtarët dhe cili është mesazhi që ata sot po përcjellin tek ndërkombëtarët? Po, unë e citova dhe pak më parë që kjo nuk është një shfaqje që neve na nderon në farë mënyre apo na bën që të shihemi seriozisht nga ndërkombëtarët në këtë proces ku ne aderojmë. Jo se ne për hir të ndërkombëtarëve duhet të heqim dorë nga aksionet politike apo nga vendimmarrja politike si opozitë, si strategji opozitare, pra opozita në këtë rast, por edhe mazhoranca nga ana tjetër, nga mënyra se si qaset dhe se si orientohet në situata të tilla, por edhe në situata të delikate, siç është shqyrtimi dhe hetimi i çështjes Balluku. Por jo vetëm, sepse tani ne kemi parë që ka patur nga vendime nga SPAK-u, edhe sa i takon drejtoreshës së AKSHI-t, edhe nga ana tjetër edhe individëve të tjerë. Dhe jemi tek pika që në një farë mënyre vëmendja nuk është vetëm tek zonja Balluku. Këtu vëmendja është tek drejtësia e re, tek mënyra, tek qasja, strategjia që do ndërtoj kreu i ri i SPAK-ut dhe se si do ta orientojë ai vendimmarrjen për çështje me rëndësi. Dhe këtu nuk është vetëm se çfarë mendojnë ndërkombëtarët apo çfarë opinioni kanë ndërkombëtarët. Patjetër ndërkombëtarët nuk është se duan që të ketë destabilitet edhe shfaqje inkoherence mes asaj që ne çojmë si raporte në Bashkimin Evropian të asaj që ne kemi patur ecuri të mirë sa i takon qasjes institucionale, që do thotë për afrimin legjislacioneve dhe baza ligjore, bashkëpunimit ndërinstitucional, gjuhës komunikimit, përfaqësimit ndërkombëtar dhe ecurisë që kemi ne me reforma. Po kupton? Do të thënë kjo është tjetër gjë. Ndërsa nga ana tjetër shfaqja e një partie politike, strategjia e një partie politike flet shumë për ndërkombëtarët në pikën që nëse ne në Shqipëri, siç opozita në një farë mënyrë artikulon, në një moment të caktuar do të kemi zgjedhje të parakohshme, pra në thonjza po e vendos, apo do vi një pikë që do duhet bëhet rotacioni, kujt do t'ja lëm në dorë? Pra, ne e dim që ndërkombëtarët janë shumë kujdesshëm për sa i takon influencës ndaj qeverisjeve. Pra, e kemi parë dhe në Ballkanin Perëndimor, por edhe në Europë. Në farë mënyrë ata kanë ndikimin e vet dhe lobingun e vet sa i takon kësaj pjese, ëh, domethënë kanë qenë ndonjëherë ata që kanë bërë edhe shtytjen sa i takon lëvizjeve, pra nga një qeverisje tek një qeverisje tjetër. Por çështja është në Shqipëri duket sikur edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian kanë një lloj dorëheqje sa i takon këtij lloj ndikimi. Pra, duket sikur se sa të riskojmë me një opozitë të fragmentarizuar, më mirë qëndrojmë te status quo-ja. Do të kjo është ajo pak a shumë perceptimi që kam unë. Dhe ndërkombëtarët në një farë mënyre nuk është çështja se atyre ju intereson procedura. Atyre ju intereson që të ketë një reformë administrative territoriale, atyre ju intereson që të ketë një reformë zgjedhore, atyre ju intereson të ketë një reformë në drejtësi, ju intereson që të ketë SPAK-u të jetë funksional, BKH-ja të jetë funksionale, dhe këto patjetër mos kenë përplasje me vendimet e gjykatës kushtetuese. Do të thënë jemi tek drejtësia, ekzekutivi, legjislativi, do të thënë funksionimi dhe media. Do të thënë janë katër pushtete që duhet funksionojnë të ndara nga njëra tjetra. Do të thënë kjo është në, do të thënë Bashkimi Evropian në një farë mënyre nga aspekti teknik, jemi akoma tek aspekti teknik, funksionon në formë mekanizmi. Pra, jemi tek pikat që duhet si hallka të funksionojnë. Por në aspekt politik, patjetër që kjo i ul pikë Shqipërisë, por kur të negociohet procesi politik, do të jetë në një moment të dytë. Dhe këtu pastaj vendet anëtare, neve mund të na vendosin bllokatën ose veto, në një farë mënyre, për të mos qenë pjesë e Unionit për arsye të demokratizimit të brendshëm, stabilitetit politik ose destabilitetit politik. Dhe pastaj do kalojmë tek pika që kjo neve mund të na bëhet penalitet. Dhe sa siguri kanë për shembull Bashkimi Evropian për të hapur rrugën për një vend si Shqipëria. Kështu që jemi tek pika që nuk është vetëm opinioni ndërkombëtarëve. Është e rëndësishme që këtu në këtë vend të ketë stabilitet, të ketë një opozitë që frymëzon dhe që në një farë mënyre bëhet alternativ. Do të thënë, kjo është e gjithë qasja dhe mënyra se si unë dua ta artikuloj. Qartë. Arsita, nga ana tjetër, vetëm pak orë pasi SPAK i dorëzoi kërkesën për heqjen e imunitetit të Ballukut, Kuvendi mori dhe vendimin pra për të mbledhur ditën e nesërme Këshillin për imunitetin, por pas Kësaj kemi pasur edhe reagim nga vetë kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama. Pyetja është se ti fillimisht si e ke parë këtë lëvizje të SPAK dhe nga ana tjetër si e sheh dhe reagimin e kryeministrit të Shqipërisë, Edi Rama, mund të jetë kjo një përpjekje për të penguar ndoshta drejtësinë apo nga ana tjetër edhe si një mbrojtje institucionale? Po, qasja e kryeministrit Rama ka qenë qasje tërësisht të e në mbrojtje të institucionit, të pozicionit dhe të një farë mënyre të mbivendosjes që mund të ndodhi nëse kërkohej dhe siç u kërkua, pra fillimisht pezullimi i zonjës Balluku. Pra ka qenë qasje tërësisht institucionale. Mënyra se si e ka artikuluar zoti Rama, pra ai nuk është se ka dalë në mbrojtje të një eksponenti të Partisë Socialiste. Ai ka dalë në mbrojtje të një eksponenti i cili përbën numrin 2 të qeverisë, drejton një nga ministritë më të rëndësishme në vend dhe e ka justifikuar këtë me faktin që në dorëzimin dhe në një farë mënyre kompetencën e zonjës Balluku janë shumë projekte të financuara nga Bashkimi Evropian dhe këto projekte duke u bërë pezullim dhe duke u kërkuar pezullim do të afektonin ecurinë dhe mbarëvajtjen e këtyre 600 plus projekte të cilat janë shumë të rëndësishme për reformat edhe një farë mënyre ecurinë e vendit drejt Bashkimit Evropian. Dhe kjo ka qenë qasja e kryeministrit Edi Rama, por dhe vendimi i gjykatës kushtetuese në një farë mënyre i dha të drejtë perceptimit dhe ne e dim të paktën në atë mënyrën se si ne e njohim dhe se si duhet të funksionojë drejtësia efektive, ne e dim që kur flet gjykata kushtetuese, gjithë institucionet e tjera heshtin. Që do të thotë, vendimi i gjykatës kushtetuese është vula definitive e vendimarrjes. Por në këtë pikë jemi të implikuar edhe në strukturën e posaçme për krimin e organizuar dhe një farë mënyre dhe korrupsion që është SPAK-u. Dhe kjo strukturë e posaçme ka të drejtën për ta çuar më tej një çështje për të cilën ka kërkuar pezullimin e zëvendës kryeministres dhe ministres së infrastrukturës. Kështu që SPAK-u mendoj në një farë mënyre po bën avokatin e djallit sa i takon edhe vetë vendimit të gjykatës kushtetuese, duke mos e konsideruar të drejtë vendimin e gjykatës kushtetuese. Kështu që këtu kemi një mbivendosje të dy autoriteteve. Një autoriteti që është teknik, i posaçëm, dhe një autoriteti që është instanca më e lartë në vend sa i takon vendimarrjes. Sepse SPAK-u dhe pretendimi i SPAK-ut është që nëse zonja Balluku dhe funksionarët e tjerë do të lihen në detyrë, kanë mundësinë që të ndryshojnë apo të tjetërsojnë provat. Dhe duke e patur këtë liri, atëherë sipas SPAK-ut do të jetë e mundur që pastaj gjykimi të mos jetë më aq i drejtë sa ç'pretendohet. Dhe prandaj është kërkuar që heqja e nga parlamenti, heqja e një farë mënyre të drejtës për të ushtruar profesionin e saj, do ta bënte më të lehtë pastaj edhe punën e SPAK-ut. Por gjykoj që është SPAK-u që është futur në këtë rrugë dhe ka persistencën diku do të arrijë me këtë aksion. Nuk mendoj se do të hiqet dorë apo do të ketë një tërheqje nga struktura e posaçme, duke qenë se misioni i strukturës posaçme është të hetojë çështje që drejtësia nuk arrin dot t'i kapi, dhe prandaj ka qenë edhe preokupimi i SPAK-ut për faktin që sot në Shqipëri ka ndikime në drejtësi, qoftë nga politika apo qoftë edhe nga krimi i organizuar. Kështu që në një farë mënyre kërkesa për heqjen e imunitetit të zonjës Balluku bën sens në kuadër të asaj që dhe mënyrës se si po funksionon SPAK-u sot, por tregon që dhe zoti Braho do të tregojë një dorë të fortë e sa i takon edhe funksionimit dhe strategjisë që do të ndjekë ai si pasues i zotit Dumani. Duhet thënë që edhe zoti Dumani ka qenë një dorë e fortë, por si pasojë e implikimeve dhe ndikimeve të jashtme nuk ka arritur dot t'i çojë deri në fund të çështje për të cilat ai është në një farë mënyre ka ndjekur edhe është prononcuar. E qartë, Arsita, nga ana tjetër, Kuvendi ju ka shpërndarë 10 anëtarëve të Këshillit vetëm kërkesën e prokurorisë, por jo provat mbështetëse që ndodhen në një USB, pra siç SPAK i ka dorëzuar me argumentin se prokuroria e posaçme ka kërkuar që këto informacione të ngelen sekret dhe të ndalohet publikimi i tyre. Dhe pyetja lind nëse jemi tashmë përballë një procedure normale institucionale apo një situate që ndoshta ngre dhe dyshime për presione politike dhe nga ana tjetër si e lexon ti edhe faktin që Kuvendi po shpërndan vetëm kërkesën, por jo provat, pra mund të jetë një mbrojtje e sekretit hetimor apo një kufizim i qëllimshëm i informacionit. Po mund të jetë dhe një mbrojtje e sekretit hetimor. Ne, domethënë nga aspekti ligjor, patjetër që kjo mund të jetë thjesht ligjore dhe jo politike. Jo detyrimisht është çdo gjë e afektuar dhe e ndikuar nga si vendimmarrje politike apo ndikim, po themi, politik sa i takon çështjes. Mund të jetë edhe kaq e thjeshtë që mbase është pjesë e sekretit hetimor dhe nuk duan që të afektohet nga kjo gjë. Por duhet parë më thellë nëse në bazë ligjore, pra në farë mënyre kjo kërkon ruajtje e sekretit hetimor, kërkon mos ndarjen e USB-s me të dhënat, apo thjesht po bëhet për të mos ekspozuar çështjen. Kështu që jemi tek ky dualiteti, jemi tek fija e hollë që ndan drejtësinë nga politika dhe për publikun, për të qenë të qartë, është publikut nuk i intereson ndarja mes politikës dhe drejtësisë këtu në këtë pikë. Publikut i intereson që këtu ne të kemi dhe të vendoset drejtësia mbi një farë mënyre shpërdorimin apo jo të detyrës që këta funksionarë të lartë kanë bërë apo nuk kanë bërë në bazë të asaj që publiku i ka besuar. Sepse dhe këtu dalim tek diskutimi mes pozicionit si deputet dhe pozicionit si ekzekutiv. Nga ku patëm një diskutim të gjerë nëse a është e drejtë që të kërkohet pezullimi nga detyra për funksione ekzekutive. Po patjetër që funksionet ekzekutive përfaqësojnë popullin, janë të deleguara nga autoriteti më i lartë në bazë të ligjit dhe të kushtetutës, që është kryeministri, pavarësisht se këta e kanë cilësuar si emërim. Pra kur ti merr një funksion ekzekutiv, cilësohet si emërim nga kryeministri, po më mirë është me vërtet emërim ajo, por çështja është që emërimi nuk është i pabazuar në ligj apo në kushtetutë. Është emërim i bazuar në baza ligjore dhe bazat ligjore automatikisht përfaqësojnë vullnetin e popullit, vullnetin e publikut. Nuk janë bazat ligjore të tilla që ti vendos thjesht me vullnetin tënd për këta individ. Por këta individ përfaqësojnë të drejtën publike dhe duke përfaqësuar të drejtën publike, patjetër që do të gjykohen edhe mbi rolet ekzekutive, se duke i quajtur që ne mund t'i pezullojmë vetëm nga rolet legjislative, që janë në një farë mënyre votbesuar nga publiku, ne i heqim atyre përgjegjësi nga funksionet ekzekutive, jo, ata kanë të drejtë dhe kanë në një farë mënyre edhe detyrimin të japin llogari për funksionet ekzekutive që ata kanë mbajtur, qofshin këto të emëruara nga kryeministri apo të votbesuara nga publiku apo nga strukturat e partive. Kështu që jemi në pikën që çdo funksion ka rëndësi dhe çdo funksion patjetër duhet të ketë llogaridhënie dhe nuk ka pse të ketë ndarje ekzekutive, legjislative sa i takon çështjes politike. Pra jemi tek çështja politike, jo tek ajo legale. Kështu që publikut nuk i intereson edhe aq shumë dhe nuk futet në të thella të kuptojë ndarjen mes procedurale, mes legales dhe politikes. Por atyre ju intereson që këtu të vendoset drejtësi dhe të kuptojmë nëse ka patur korrupsion, nëse ka patur shpërdorim detyre dhe ku kanë shkuar paratë e shqiptarëve dhe fondet e shqiptarëve. Dhe kjo pikë jemi. Nëse do të shikojmë dhe ne të vendosim drejtësi për të mirën publike. Mirë, Arsita, ndjekim se çfarë ka deklaruar ditën e djeshme kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe rikthehemi. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka zhvilluar një konferencë për mediat ku është shprehur me akuza ndaj qeverisë Rama. Gjatë fjalës së tij Berisha ritheksoi se pas komunikimit të aktakuzës, Balluku shkoi direkt në kryeministri dhe sipas kreut të Partisë Demokratike ka kërcënuar qartë dhe se i ka thënë Ramës, do të të marr me vete. E mori për krahu të nesërmen në selinë e Partisë Socialiste, mblodhi gjithë qeverinë dhe kryesisë dhe me tonet më kërcënuese u tha se cilido që të flasë do ta marrë me vete. Dhe Rama i palosur. Tha që SKAP-i është kundra Partisë Socialiste, Lubia nuk ka bërë asgjë, gjithë problemi është tek unë. Berisha po ashtu ka bërë me dije se kryeparlamentari Niko Peleshi ka mbyllur në kasafortë provat e dorëzuara nga SPAK për heqjen e mandatit dhe arrestimin e Belinda Ballukut, duke mos ua bërë me dije anëtarëve të Këshillit të Mandateve. Kjo që po bën Edi Rama, mban erë si një lloj grushti shteti, sepse marrja ose bllokimi i pushtetit të drejtësisë, marrja mbi sipër e pushtetit të drejtësisë, shënon në vetvete grusht shteti brenda shtetit. Ne po e ndjekim, por në mënyrë absolute do i përgjigjemi me të gjithë forcën tonë. Drejtësia nuk mund të pengohet. Mirë, Arsida, a kemi të bëjmë tashmë me akuza politike pa prova, apo Berisha po paralajmëron edhe një skenar të fshehur që ka ndodhur brenda qeverisë dhe nëse janë akuza të vërteta, a kemi të bëjmë me një krizë të brendshme serioze në qeverinë Rama? Po tani, akuzat në përgjithësi të ngritura nga lideri i Partisë Demokratike nuk është se kanë qenë të gjitha të bazuara, mm domethënë, mbaj mend edhe ndoshta edhe retorikë, ndoshta edhe shpërndarje të fotove me inteligjencë artificiale, mm -hmm. Që pastaj u fshinë, domethënë, retorikë të vazhdueshme që kanë ngelur vetëm në kuadrin e retorikës, sulm jo vetëm ndaj çështjeve me rëndësi, por sulm edhe ndaj aksioneve politike, qoftë edhe vetë vetë brenda Partisë Demokratike, por edhe jashtë, sa i takon edhe lëvizjeve të reja. Kështu që jemi jemi në pikën që nuk është se të gjithë akuzat e ngritura nga opozita apo nga lideri i saj duhen marrë seriozisht 100%, sa i takon edhe mënyrës se si artikulohet edhe flitet. Domethënë, unë gjykoj që ajo që duhet marrë më së shumti seriozisht është që partitë politike që mendojnë se kanë akuza dhe fakte për çështje të caktuara t'i drejtohen prokurorisë dhe të shkojnë me në një farë mënyre të shkojnë dhe t'i bëjnë të rregullta këto qoftë në prokurorinë e posaçme apo aty ku duhet ngritur akti i akuzës. Kështu që jemi tek pika që nuk mund të flasim në bazë të retorikës opozitës. Nuk jemi tek kjo, sepse nuk e dim në një farë mënyre sot se në ç'pozicion ndodhet vetë opozita. Mm -hmm. Domethënë, ne shikojmë vendime edhe konta, vendime kontradiktore dhe qasje kontradiktore shpeshherë edhe nga vetë opozita për mënyrën se si qaset ajo ndaj qeverisjes edhe ndaj vetë vendimeve të qeverisë. Dhe nuk e dim nëse është plotësisht opozitare apo pra është si çështja e vendimit për reformën zgjedhore dhe administrative territoriale, mm -hmm. domethënë që u gjykua pak a shumë që të vrasim natën edhe të qajmë ditën, në sensin që këtej e akuzonin, këtej pastaj ulën në një tavolinë për ta negociuar. Është si çështja e avokatit të popullit, që këtej e, e gjykuan edhe nxorën kandidatët respektivë dhe pastaj doli që uh, ishin votuar nga vetë anëtarët dhe pjesëtarët në mënyrë jo të unifikuar jo të unifikuar sa i takon kandidatëve të vet, më kupton? Por nga ana tjetër dolën të unifikuar për avokatin e popullit. Kështu që jemi tek pika që vetë opozita nuk është e qartë për jo jo edhe si pasojë e fragmentarizmit, por edhe si rrjedhojë e mënyrës se si po bëhet sot opozitë. Dhe nuk nuk zgjojnë më atë besueshmëri që mbase për çështje kaq të rëndësishme ne t'i t'i varim shpresat edhe të mbajmë si de facto, domethënë që retorikën e e anëtarëve, zyrtarëve apo daljet për shtyp të opozitës. Por ajo që neve na intereson është çfarë raportesh, çfarë vendimesh dhe çfarë roli dhe si del qasja e SPAK-ut për çështjet në fjalë. Faktet e vetme Të dhënat e vetme të besueshme për mendimin tim dhe për ta gjykuar çështjen ka krizë apo nuk ka krizë, mm -hmm. është për të parë se uh, se si qaset SPAK-u dhe BKH-ja që janë dy instanca nga ku edhe po publiku shqiptar ka treguar që ka dhe besueshmërinë më të lartë. Dhe nuk mund të flasim për krizë qeverisje apo institucionale, kur e dimë që sot nuk kemi një alternativë të konsoliduar, ne e dimë që Bashkimi Europian nuk don destabilitet sa i takon qeverisjes dhe vetë politikës, dhe nga ku ne e dimë që vendet e tjera që kanë aderuar për në BE, nuk i ka afektuar fakti që këta zyrtarë të lartë hetohen, dhe mbase edhe. Shkojnë në burg për të vazhduar qeverisjen e njëjta parti deri në mbylljen e procesit të negocimit. Çfarë dua të them me këtë? Do thotë që zoti Rama është distancuar edhe nga çështja e, e, e çështjet e mëparshme, siç ka qenë edhe burgosja edhe një zëvendës kryeministri më parë. Dhe distancimi i tij është që unë distancohem sepse unë nuk kam dijeni për dardhat dhe mollët që janë ngrënë mbrapa kurrizit tim. Dhe këtu pesha pesha e përgjegjësisë qoftë për korrupsionin edhe shpërdorimin e detyrës ka rënë vetëm mbi zyrtarët e lartë. Kështu që jemi tek pika që nuk është aq e lehtë që të të kemi në një farë mënyre në një farë mënyre të reflektojmë të krizën dhe kjo kriza të prodhojë diçka në nivel politik sa i takon tërheqjes apo kësaj, po themi, qeverisë teknike apo teknikalitetit që del dhe flet sot opozita. Kështu që nuk është aq e lehtë pra, nuk jemi nuk jemi akoma tek tek faza që mund ta konsiderojmë këtë si po themi vendim apo aksion që mund të prodhojë diçka në terma politik ose të të po themi lëvizjes politike. E qartë, mirë. Arsita, kemi arritur në fund, falenderoj për gjitha informacionet që ndave sot me mua. Faleminderit, kënaqësi. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund të kësaj pjese të parë. Ishim me pedagogen Arsita Gjyli, ku diskutuam për heqjen e imunitetit të Ballukut, reagimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe rolin e SPAK dhe sigurisht për akuzat e opozitës të cilat janë ndaj zëvendës kryeministres Belinda Balluku dhe për tensionet që ndodhën ditën e sotme në Kuvendin e Shqipërisë në seancën plenare. E mbyllim këtu këtë pjesë të parë dhe rikthehemi më pas në pjesën e dytë. Mirë, shikues të nderuar, jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë ku do ndalemi tek Rusia dhe Ukraina, ndjekim insertin dhe rikthehemi. Kryeministri britanik, Keir Starmer, paralajmëroi se rruga drejt paqes në Ukrainë nuk është një vijë plotësisht e drejtë, dhe pse bisedimet e zhvilluara në Berlin i cilësoi si produktive. Deklarata vjen pas takimit të djeshëm në kryeqytetin gjerman, ku liderë evropianë përcaktuan kushtet për një marrëveshje të mundshme paqeje me Rusinë, të mbështetura nga garanci sigurie me përkrahjen amerikane. Qeveria britanike bëri të ditur se përcaktimi i kontributit të Britanisë së Madhe në një forcë shumëkombëshe evropiane në Ukrainë, pjesë e paketës së re të garancive të sigurisë, është ende disa hapa larg duke informuar sot kabinetin për diskutimet në Berlin Starmer tha se ishte bërë përparim veçanërisht në çështjen e garancive të sigurisë. Sipas një njoftimi nga zyra e tij kryeministri theksoi se ishte e qartë që rruga drejt paqes nuk është plotësisht e drejtë, por se takimi në Berlin kishte qenë konstruktiv, ndërkohë sekretari britanik i Mbrojtjes e përshkroi luftën në Ukrainë si një moment vendimtar duke thënë se nisma amerikane për paqe ishte më e avancuara se kurrë gjatë konfliktit. Megjithatë, ai shtoi se Rusia vazhdon sulmet me dronë dhe raketa ndaj Ukrainës duke nënvizuar nevojën për rritje të mbështetjes, veçanërisht gjatë muajve të dimrit. Në deklaratën e përbashkët të liderëve evropianë, u theksua sot se BE-ja dhe SHBA-ja do të bashkëpunojnë për garanci të forta sigurie dhe për rimëkëmbjen ekonomike të Ukrainës. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe për diskutuar ditën e sotme mbi këto zhvillime të tjera kam ftuar analistin Bler Vaka. Bler, të përshëndes. Përshëndetje Grisela. Kënaqësi të jesh me mua sot. Bler, e nisim me insertin që dëgjuam. E nisim me insertin që dëgjuam së bashku Bler, ku do të flasim për Rusinë dhe Ukrainën dhe mbi zhvillimet aktuale që tashmë po ndodhin. A mund të themi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian po marrin vërtet rolin vendimtar për paqen në Ukrainë, por duke lënë këtu vendet e tjera në një pozicion më pasiv sa i përket kësaj çështje? I takon faktikisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës mhm. dhe Europës që ta marrë këtë rol, mhm. edhe për shkak të fuqisë tyre euroatlantike, qoftë ushtarake, qoftë ekonomike. Por pavarësisht përpjekjeve të Bashkimit Evropian, diplomacia europiane është pak më avashtë se sa ajo amerikane. Mhm. Por siç duket edhe distanca dhe interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që normalisht nuk janë gjithmonë 100% të njëjta me interesat e Bashkimit Evropian, e, e ka mbajtur situatën e Ukrainës pak në ngërç. Të gjithë në këtë luftë duan të fitojnë, qoftë europianët, qoftë amerikanët, aq më tepër rusët, e mbi rusët pastaj ukrainasit, të cilët duan të kthejnë gjithçka çfarë kanë humbur. Megjithatë, unë nuk besoj që do ketë një marrëveshje që ose një akt ku do të bien dakord Ukraina me Rusinë përfundimisht për t'u kthyer në gjithçka të paktën Krimeja dhe korridori që ndihmon Rusinë të kalojë deri në Krime është e qartë që do jetë pjesë në ndikimin rus, ndoshta një qeveri autonome nga Ukraina, por Rusia e ka bërë qartë që nuk heq dorë. Qartë. Bler, nga ana tjetër, a mund të jetë kjo vërtet një strategji për të kontrolluar të gjithë procesin e paqes, por kjo në favor të interesave perëndimore, apo mund të jetë nga ana tjetër edhe një përpjekje e sinqertë për të vendosur stabilitetin mbi të gjithë agresionin që po ndodh nga ana e Rusisë? Një luftë e gjatë nuk i intereson absolutisht askujt nga këto shtete. Edhe në qoftë se Amerika në këtë situatë krize dhe lufte ka pasur përfitimet e veta ekonomike, duke sjellur furnizime me gaz në Europë, prap nuk i intereson një konflikt i zgjatur, sepse bëhet precedent për konflikte dhe për situata tjera të pakëndshme ose në momente të caktuara të rrëshqasin në agresione të tjera ose dikush tjetër të përfitojë nga dobësia ose impenjimi i fuqive të mëdha në të tilla luftëra ose në të tilla diplomaci edhe të ketë ngjarje diku tjetër. Kështu që nuk i intereson askujt që t'i zgjasë më shumë lufta, por gjithsesi palët deri diku janë të paqarta te kufiri se ku do qëndrojnë, domethënë, qoftë kufiri territorial, qoftë kufiri diplomatik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë luajtur një rol shumë domethënës në këtë konflikt, edhe pse interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës gjatë luftës kanë qenë që ka shitur më shumë energji në Bashkimin Europian, por më me interes e ka që t'i japi fund kësaj lufte. Edhe i ka dhënë garanci Ukrainës që mund t'i japi mbrojtje sipas nenit 5 me NATO, por që Ukraina të heqi dorë nga dëshira e saj për qenë pjesë e NATO-s. Kjo është ajo ajka ose maja e icebergut mbi cilën po sillet kjo marrëveshja, siç ishte takimi i 2 dhjetorit ose 15 dhjetorit që u bë në Berlin, domethënë. Qartë. Bler, nga ana tjetër, i gjithë koordinimi i përbashkët mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si mund të ndikojnë i gjithë ky koordinim në rimëkëmbjen ekonomike të Ukrainës, por edhe në neutralizimin e ndikimit rus? Opinioni im, ndoshta mund ta kem gabim, por unë mendoj që Ukraina pavarësisht disa humbjeve që do ketë në zonën lindore dhe jugore të saj, mendoj që përfshirja e Bashkimit Evropian dhe Amerikës në rimëkëmbjen e Ukrainës është një gjë shumë pozitive. Mund shkojmë deri aty të bëjmë një analogji edhe të themi do jetë po aq pozitive sa që ishte pozitive mbrojtja aleate në Gjermaninë perëndimore pas luftës dytë botërore. Kështu që avantazhet do jenë shumë të dukshme. Ukraina është në një krizë të gjatë, por kriza që vërtet ka arritur aty ku edhe diplomacia nuk mund të shprehej siç donte është që nga viti 2004 kur Rusia e mori Krimen. Ja, nga revolucionit, më fal, nga revolucioni portokalli edhe pastaj në 2014 që e mori Krimen. Edhe por revolucioni portokalli tregoi që Ukraina pavarësisht që kishte tendencat për qenë pro perëndimore, gjithmonë ka pasur, po themi edhe një këmbë tek Rusia, kështu që figurat politike, njerëzit e përfshirë me biznes, oligarkët, kanë pasur gjithmonë interesa me Rusinë, kështu që gjithmonë e kanë mbajtur Ukrainën peng. Qartë. Siç dihet që Ukraina, siç e perifrazojnë shumë studime, të paktën të kohëve të fundit, që Ukraina është një nga vendet që ka pasur probleme me korrupsionin më shumë nga gjitha vendet e. Europës, qoftë qendrore, qoftë lindore. Kështu që përfshirja e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në rimëkëmbjen e Ukrainës do t'i jepte avantazhe në afat gjatë. Duke parë dhe sulmet e vazhdueshme, Bler, me drone dhe raketa, sigurisht sa e realizueshme është e gjithë kjo marrëveshje paqeje afatshkurtër dhe nga ana tjetër e gjithë kjo situata mund të interpretohet si një përgatitje për një ofensivë të re dimërore nga ana e Rusisë? Unë nuk besoj që do ketë një përfshirje shumë të madhe ushtarake. Mendoj që sulmet me dron ose ndoshta edhe ndonjë sulm sporadik diku afër në ato kufit ku rusët janë të fortë sa për të bërë atë presionin përfundimtar ndaj presidentit të Ukrainës edhe Europës edhe Amerikës që të nxitojnë pak më shumë, sepse Rusisë i intereson që të marrë fund sa më shpejt kjo luftë. Por nuk i intereson që të heqi dorë nga Ukraina dhe nga disa zona të Ukrainës lindore. Edhe Krimeja nuk i intereson dhe besoj se do jetë përfundimisht pjesë nën fuqinë dhe influencën ruse, ndoshta po me një qeveri të vetën, siç ka qenë, siç u bon atëherë zgjedhjet për të vendosur një qeveri vendase, por që ishte pro-ruse. Faktikisht popullsia atje është mbi diku mbi 70% është që pretendohet në bazë të disa studimeve që janë rus, kështu që normalisht nuk mendohet më që Krimea të jetë pjesë e Ukrainës. Qartë, por ndoshta ja kanë marrë në një moment kur ka shpallur pavarësinë Ukraina, në një moment kur ish Bashkimi Sovjetik ishte i dobët, por nga ana tjetër këtë konfigurim që të ri që është bërë në Europë, mendoj që Rusia do jetë prezente në Ukrainë, ndoshta do kemi një ndarje territoriale. Ndoshta fakti që Rusia ka hequr pak dorë edhe nga disa vende të lindjes së mesme ose në disa vende tjera, do ta bëjë që të fokusohet më shumë tek Ukraina dhe ta mbajë si një pishtar të fundit, të cilin nuk duhet ta humbasë. Qartë, Bler, nga ana tjetër, sa e rëndësishme është për Kievin që ndërhyrja perëndimore të jetë sigurisht e fortë dhe e koordinuar për të mbrojtur popullsinë, por nga ana tjetër për të mbrojtur edhe territoret që ti po thua që kërkohen nga ana e Rusisë? Për Kievin është shumë e rëndësishme, është jetike. Për Kievi, në qoftë se nuk do ishte ndihma e Europës dhe Amerikës kryesisht, sepse shpeshherë Europa iniciativat e veta i bën gjithmonë kur ka Amerikën në krahun e vet, sepse siç thash, diplomacia europiane është shumë më e avashtë dhe ka shumë më shumë burokraci se sa Amerika. Për Kievin, jo për të mbrojtur vetëm popullsinë, po për të mbrojtur vetë integritetin kombëtar, se tani territorial, unë mendoj që në kufijtë e mëparshëm nuk do të jetë, të paktën për disa dekada jo, në vazhdim nuk i dihet. Por që intereson që të kthehet një paqe, një stabilitet. Ndoshta edhe Ukraina, pavarësisht se nuk e artikulon sepse nuk do të krijojë hapësira dhe mendimin që Rusia të pretendojë diçka më shumë, por besoj se edhe vetë Ukraina është e qartë që do humbasë shumë nga vetja e vet. Qartë, Bler, nga ana tjetër, kemi pasur një deklaratë nga Kremlini ku ka thënë se pjesëmarrja europiane, negociatat e vazhdueshme mbi planin e paqes të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ukrainën nuk është një shenjë e mirë. Dhe ndërkaq zëdhënësi i presidentit rus Dimitri Peskov shtoi se Moska nuk është informuar për rezultatet e bisedimeve të fundit në Berlin për atë që edhe ti përmende. Pse Moska e sheh si pjesëmarrjen europiane si një shenjë të keqe dhe çfarë mesazhi dërgon kjo nga ana tjetër drejt Perëndimit? E sheh si shenjë të keqe pjesëmarrjen europiane ndoshta sepse për këtë që thash pak më parë që diplomacia europiane është shumë më burokratike, është shumë më e ngathët, është deri diku edhe përçarë ndërmjet shteteve të Bashkimit Evropian. Sepse ke edhe shtete të Bashkimit Europian që kanë pasur interesat e veta me gazin rus, me qymyrin, domethënë, për ta vlerësuar për shembull se sa e rëndësishme është kjo çështje, mund të themi që në Bashkimin Europian 45% e gazit të Bashkimit Europian merrej nga Rusia para konfliktit. 25 deri në 28% e naftës Bashkimit Europian po prap merrej nga Rusia. 50% e qymyrit merrej po prap nga Rusia. Këto janë shifra shumë të mëdhaja edhe me influencë shumë të madhe, aq sa çoi edhe në një inflacion edhe një jo recesion, po një ulje drastike të rritjes së ekonomisë së Gjermanisë kryesisht, por edhe të Italisë. Franca, Spanja dhe disa vende tjera kanë pasur më pak ndikim, por sigurisht kjo përçarje ose fakti që në Bashkimin Evropian disa shtete kanë më shumë interes se disa të tjera e bën Rusinë të jetë pak më skeptike me Bashkimin Evropian edhe me Europën. Ndërsa me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia përveç pjesës që dëshiron ta ketë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse është edhe në distancë territoriale me Rusinë, edhe për shkak tjera, kërkon që ta ketë përballë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa Bashkimin Europian ka skepticizëm. Sa reale është blerë mundësia që Rusia të pranojë një marrëveshje paqeje që përfshin këtu forcat shumëkombëshe, por edhe garancitë si ato të nenit 5 të NATO-s? Mendoj se drejt kësaj do arrihet. Administrata e Trump ka thonë jemi te 90% e zgjidhjes së problemit, edhe takimi i 2 dhjetorit edhe 15 dhjetorit këtu ka synuar më shumë tek sipas mbrojtjes së nenit 5 të NATO-s. Mendoj që te kjo do arrihet, por ajo çfarë nuk është e qartë akoma është pjesa në cilën hapësirë territoriale do shtrihet, sepse unë nuk mendoj që do shtrihet më në të gjithë Ukrainën ky neni 5. Mbetet që të bëhet një marrëveshje për territore caktuara, për korridore caktuara, ku pastaj në fund do jenë Rusia dhe NATO do jenë shumë afër njëra tjetrës, jo më me Ukrainën si antare e NATO-s, por me forcat shumëkombëshe. Qartë, Bler. Nga ana tjetër, në rastin kur kemi një plan paqeje që ashtu si e dimë Moska nuk e pranon, ndërkohë që aleatët e Kievit janë të përkushtuar për ta zbatuar këtë plan paqeje, a mund të themi se mund të jetë një shenjë se tashmë Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përgatiten për një konflikt më të gjatë dhe jo për një zgjidhje afatshkurtër ashtu si po diskutohet? Të them drejtën para se Rusia ta bonte fakt pushtimin e Ukrainës, unë kam menduar që është matje forcash ose presion për të mos ushtruar më as Perëndimi dhe as Ukraina tension e presion për çështjen e Krimesë edhe të një korridori të vogël që kishte në ndikim Rusia. Nuk e kam menduar që Rusia do të vazhdonte një luftë, se nuk e shihja fort në interesat e Rusisë, por siç duket Rusia i ka menduar më gjatë, edhe në afat gjatë interesat, edhe ka ra dakord që t'i mbajë ato kosto në afat shkurtër, por mendoj që në afat gjatë nuk është se do ketë ndonjë përfitim Rusia të vazhdojë të vazhdojë të mbajë gjithmonë të njëjtin pozicion, por nuk i dihet, gjithçka është e paparashikueshme në diplomaci, aq më tepër kur të gjitha palët nuk janë qarta përfundimisht dhe nuk kanë një limit përfundimtar se ku duan të shkojnë. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e kanë planin e vet, por ky plani nuk është se i pëlqen shumë Kievit. Rusia ka planet e veta, domethënë Bashkimi Evropian ka atë ngurtësinë e vet prej natyrës. diplomatike që ka, kështu që janë deri diku pak të paqarta. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë edhe ndonjë interes shumë shumë të madh që të marrin një pozicion vendimtar edhe që t'i tregojnë vijën e kuqe as Bashkimit Evropian as Rusisë, sepse nuk është se e prek drejt për drejt, e prek sigurinë botërore, por nuk e prek drejt për drejt. Shteteve të Bashkuara të Amerikës absolutisht që intereson që Bashkimi Evropian të jetë i fortë e i fuqishëm, por siç ka thonë Donald Trump në mandatin e parë, jo në këtë mandat që Europa duhet marrë më shumë përgjegjësi. Njëjtën gjë ka kërkuar edhe në administratën e dytë, që Europa të marrë akoma më shumë përgjegjësi. Biles në strategjinë e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, administrata Trump jep edhe një statistikë ku thotë në qoftë se Bashkimi Evropian ka qenë 25% e GDP-s ose prodhimit të përgjithshëm botëror, sot ka zbritur në 14%. Edhe për shkak të kësaj natyre të Europës, ai e ka perifrazuar aty me mbi titull që ta bëjmë Europën prapë të madhe. Do më thonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan që Bashkimin Evropian Europën ta kthejnë edhe ta bëjnë të madhe sepse kulturalisht, historikisht janë pjesë të njëra tjetrës edhe mund të jenë garanci për sigurinë jo vetëm në kontinentin e Europës e në Atlantik, po në gjithë botë. Por, diplomacia europiane ka nevojë që të lëvizi pak më shumë edhe të jetë më e qartë. E qartë, Bler, për ta mbyllur, e gjithë kjo situata mund të interpretohet si një test i aftësisë diplomatike të Perëndimit për të imponuar ndoshta edhe një marrëveshje paqeje mbi Rusinë? Absolutisht që marrëveshja që do bëhet me Ukrainën do të tregojë se sa e fortë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Europës. Në qoftë se ajo marrëveshje që mund të bëhet ose edhe zgjatja e tepërt e këtij konflikti, nuk do t'i bëj fare mirë diplomacisë euroatlantike, në qoftë se do të zgjatet. Do jetë një përcaktues shumë i mirë i arritjeve të diplomacisë dhe të fuqisë ekonomike, politike të Europës edhe të Amerikës në momentin që do arrijnë t'i imponojnë Rusisë diçka që të paktën Rusia do e paraqesi që nuk është se e ka kënaqur fort. Por unë mendoj që sido që të jetë Rusia ka siguruar një korridor drejt Krimesë edhe nuk besoj se do të heqë dorë nga Krimeja. E qartë, mirë. Me sa duket në këtë pjesë nuk e ka prekur fort as Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe as Europa nuk e kanë prekur këtë pjesë të Krimesë që tregon që kjo është vija e kuqe e Rusisë, kështu që do ta respektojnë, mbetet për të diskutuar në lidhje me se si do ja bëjnë me pjesën tjetër. Kështu është mendimi im, ndoshta e ardhmja do dëshmoj diçka tjetër, po besoj se do jemi në këto rezultate. E qartë, mirë, Bler, të falenderoj shumë për gjitha informacionet që ndave sot me mua. Falenderoj edhe unë shumë. Faleminderit shumë, kënaqësi. Mirë, të nderuar teleshikues, ishim me analistin Bler Vaka, ku diskutuam mbi bisedimet për paqen në Ukrainë, rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe koordinimin shumëkombësh, ku theksuam dhe sfidat e realizueshme të marrëveshjeve për paqe, veçanërisht përballë qëndrimeve të ashpra që janë mbajtur nga ana e Rusisë dhe sulmeve të vazhdueshme mbi Ukrainën. Ndërkaq nga Kremlini u evidentua tensioni për pjesëmarrjen europiane në negociate dhe nga ana tjetër dhe strategjia e Rusisë për të mbajtur nën kontroll edhe procesin. U diskutua sigurisht dhe ndikimi i kësaj situate mbi sigurinë europiane dhe stabilitetin e aleancave strategjike. Ne me kaq po mbyllim ditën e sotme, bashkë jemi sërish nesër.